10 nga 16 të pandehurit e dosis Lazarati do të përfitojnë ulin e 1/3 së masës së dënimit. Gjykata e krimeve të rënda pranoi kërkesën për gjykim të shkurtuar mes tyre edhe për të akuzuarin kryesor Gate Mahmutaj dhe djalin e tij Vanda Mahmutaj, të cilët akuzojnë se kundërshtuan me anë policisë në operacionin masiv anti-kanabis të vitit të kaluar. I gjithë grupi është vënë nën akuzë për pjesëmarrje në grup kriminal, kultivim të lëndëve narkotike, vrasje të mbetur në tentativë të efektiveve të policisë dhe mbajtje të armëve dhe municioneve luftarake. Procesi gjyqësor ka nisur më 8 korrik të këtij viti.